Sëmundje kanceri ka përparuar aq shumë sa presidenti Venezuelës Hugo Chavez është detyruar të përdorë bastonin për të ecur. Në këtë përfundim ka arritur doktori venezuelian i sëmundjeve kancerogjene Jose Marquina. Marquina jeton prej vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas tij, sëmundja e kancerit i ka prekur kokën e njëri femur. Presidenti Chavez dhe dëmi është aq i madh sa ka shkaktuar kufizimin e ecje për të. Megjithatë, këto janë zëra që po qarkullojnë në rrjetet sociale, kryesisht në Twitter, dhe për momentin nuk ka asgjë zyrtare nga Caracas si përshëndetjen e presidentit Hugo Chavez. Chavez, 57 vjeç, u diagnostikua me një tumor malign në zonën e legenit në vitin 2011 dhe që prej atëherë i është nënshtruar dy operacioneve kirurgjikale, si dhe disa e seancave të kimioterapisë dhe radioterapisë, kryesisht në Kubë. E ndërsa Chavez se vazhdon betejën e tij me kancerin tetori po afron, në këtë muaj do të mbahen zgjedhje presidenciale ku presidenti aktual, i cili kërkon një mandat të ri 6 vjeçar për të vazhduar revolucionin socialist, do të përballet me një kandidat të fortë nga opozita, liderin e saj, Henrique Capriles Radonski.